Sana Erding, Joe Bucur. O să mă mai pe să pus în cocă. La joc? Uau, e personalizuar! Uau, moiebi, ce atât ca ardur, nga gjukja dhe nga luna! Moiebi! Uau, sa të bukla! Uau, moiebi! Shikoj, mama! Uau, me figurën e ebit! Uau, me figurën e ebit, pa zhotin! Uau, sa të bukra! Tuta sa të bukra! Uau, blues tute, falimin derit, gjyke! Po shikoj më jebi dhe me të shkruaj të rebi më jebi. I, sa bukur! O, zot, falimin derit, shumë falimin derit, shko sa e bukur! Gjyke shumë falimin derit, wasa e veçan, dhe bi, di sa bukur, mama! Zëri kjo, bukur, sa bukur, ama!